Të dashur, në studion e mirëmëngjesit Kosovë tani do të bisedojmë për një temë shumë interesante, e cila biseduar shumë shpesh, por asnjëherë mjaftueshëm për të vendisuar popullatën. Jo vetëm Kosovë, por në gjithë botën, me dinë që bullizmi është shumë i shpesht, madje në për shkolla përdoret shumë. Jo vetëm nga të rinjt, nga fëmijët, por mund përdoret edhe nga moshat e rritura, madje edhe nga pleqt. E vërtet është edhe, e dim se çfarë pasoja mund të ketë dikush që është i bullizuar në gjatë fëminisë ose për një periudhë më të gjatë të jetës, edhe pasojat mandej për të do të jenë sigurisht të pariparueshme në shumë aspekte, edhe kjo është arsye pse ne shumë shpesh edhe në kuadër të programeve tona e diskutojmë këtë temë për të parandaluar ose për të diskutuar për mundësitë ç'a mund të bëhet, si më thonë edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe në shkolla ku duhet të punohet shumë më tepër edhe gjithandaj. Edhe sot e diskutojmë këtë temë, mirë po marrim shkas edhe nga një ndryshim që ka ndodhur në ligjin e Francës për shembull. Atje Franca ka vendosur që të ndëshkojë me burg veprën e bullizmit pra në shkolla. Është interesante, është diskutabile për neve gati pa paramendueshme se si mund të ndodhet, si mund të implementohet, por që mund të diskutojmë. Diçka ka shtyrë sepse çdo 10 fëmijë atje është viktimë e bullizmit, me siguri që kanë pasur raste shumë të rënda dhe për këtë arsye. Por ne jemi larg nga kjo. Liridon Aliu, psikolog, është në studion ton për të diskutuar lidhur me këtë çështje, pra me bullizmin. Mirëmëngjes, Liridon, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, si jeni sugjë? Në fakt, po e marrim shkasin nga kjo që ka ndodhur në Francë. Domethënë si përshtypje e parë, si diçka e parë që e dëgjon, pavarësisht që është janë raste shumë të shpeshta, apo jo, 1 në 10 fëmijë i bullizuar është, mua më duket tepër shqetësuese. Si ju duket ju? Çfarë është ndjesia e parë? Fillimisht dashur të them që nuk mendoj se qëndrojmë më mirë as ne, domethënë. Unë mendoj se ndoshta më shumë se sa 19 mund të më qenë edhe te ne. Realisht është pak e çuditshme, pak interesante për mua mënyrën që ata lojnë me integru në sistem ligjor dhe cila është kjo nisë me tyne, nuk kam shumë detaje. Të ne është problematike, dhe me thënë, edhe diskutushme në nivel ligjor për shka këtë kodit të drejtësisë për të mitur, i cili në moshën 14 vjeqare nuk ju je përgjësi penale me sa unë kam johri. Dhe me thënë, a nuk mundën me u denu, por duhet me u trajtu. Them drejtën edhe në aspektin profesional, menoj që është e vrashtë, sepse unë mënoj që në këtë rast edhe pala që dhe më thënë është agresive edhe pala tjetër që është ebulizume nuk duhet mu denu, po duhet me u trajtu. Në rastin më të mirë, dhe më thënë, në situatë t'il, ndim profesionale, duhet marrin të dy paltë. Mirë, më së kryflasu ma ne për hapat që duhet ndërmarë, por si manifestohet bulizmi të ne? Nuk ka një dalim të malë prej vendeve tjera, kryesisht dhe me thënë ambjentet në cilat i frekuentojnë fëmijë dhe të rritë, janë shkollat ato ku është shumë i përhapun, po realisht është dhe i fshehur. Dhe me thënë, ka shumë gjasi për epizodet të tana të bullizmit, nuk ka një horit mësim dhënsit dhe premt, sepse fëmijët në këtë rast kanë tendencë me i fshef rastet e tila, nga frika prej bashkëmoshatarëve tjerë që dhe të ushtrojnë, dhe me thënë dhunë këtë rast bulizm, për dhe nga fakti që mojnë me u paragjiku që jenë viktima të bulizmit. Ka mundësi me qenë, dhe me thënë dhunë psikologjike, ka gjasë tjetë edhe fizike, përqeshje... Që është sistematike? Dhe me thënë distancim, ose përjashtim për grupeve të fëmive dhe trive, në forma që janë të shprejhëna në të gjitha shoqënitë, po problematike me të qasja edhe mënyra qysh ne i trajtojnë. Ajo që më bëri përshtypje që e thatë që është e drejtë edhe është logjike, duhet të marrin trajtim edhe të bullizuarit edhe ata bullizuesit, edhe ata që bullizojnë, apo jo, sepse ka një problem aty. Ndoshta më së shumti ata që bullizojnë. Ndoshta më së shumti ata bile. Realisht duhet të zgjedhim cilën qasje do ta përdorim në luftë, domethënë. Fillimisht duhet të zgjedhim që të kemi një strategji kombëtare. Ta trajtojmë si çështje, domethënë kryesisht dhunë në shkolla, po edhe bullizmi si lloj i caktuar, domethënë i dhunës. Dhe unë jam i dhëtar i qasjes parandaluse, që niset me edukimin, edukimin e krejt aktorëve. Në këtë rast edukimin e mësimdhënësve, të prindve, të fëmijëve, po edhe personave tjerë që punojnë, domethënë policët e komunitetit që janë në rrethin të shkollës, ndoshta edhe shoferët e trafikut urban, cilët mund me vrejtë shumë elemente të bullizmit të fëmijëve derisa ata shkojnë, do me thëmë përdorin transportin publik për në shkollë, ose ata që janë rritartë, do me thëmë në shkollë, ose mirëmbajtësit, mund me vrejtë shumë sjellje cilat nuk i vrejnë të tjerët.
Më thënë, kjo është faza e parë, e dyta. Ose qka... nështë, nuk e di, po ju pengoj, po a mundet që ta zëm një psikolog i shkollës, ato që i kanë, se nuk është që i kanë gjitha shkolla psikologët, të kontaktoj ma shumë me fëmijët edhe fëmija për fëmijën të tregoj, ta zëm shok për shokun të tregojnë po, që kjo është pjesë, si më thënë, kjo është duke ju nështruar një bullizmi sistematik. Po kjo është një prej mënyrave, dhe më thënë, a psikologët e shkollave, nëse veç janë të punësum, edhe pse këtu kemë probleme, dhe më thënë, me numërin e ullë të psikologëve, po dhe me numërin e lartë të nxënësve cilët janë në përgjithësi të një psikologu, dhe me thënë nëse një psikolog punësohet edhe ka një numër ekstrem të madhë të nxënësve, atër është problem për me i trajtu temat e tila, sepse roli primar i psikologut shkollës është në problemet në të nxënë, në problemet që lidhen me të nxënët dhe këshillimet që duhet t'i japim nxënësve dhe mësimdhënësve në lidhje me procesin e mësimdhënës, po edhe kjo pjesë është rëndësishme. Çka mundet me bëni psikologi i shkollave është me bëni ashtu edhe pyetësor anonim, ndoshta përmes bisedave ose seanca që i kam me disa nxënës, me marr informata në përgjithësi për klasën edhe për grupacionet, edhe me i trajtu këtu me seriozitet të lartë, sepse në bisedat të tilla mundet me nxjerr shumë informata që ndonjë fëmijë mundet me qenë viktime e bullizmit në shkolla. Sidomos shkollat e kanë problemin te mësimit, te nxënësit dhe është ndoshta gjithë fokusi aty, por ju si psikolog, çfarë i këshilloni ata? Cilat mekanizma ata duhet të përdorin në mënyrë që kjo dukuri të mos jetë më prezente, sepse e dim që po shkakton ndome të shumë të mëdha. Pastaj cili është roli mësuesit, arsimtarëve ose tjerve. I thesh më herët, stadi i parë duhet me qenë, do me thënë, në nivel të menaxhimit shkollë, në nivel të drejtoratëve komunale të arsimit, po pse jo edhe në nivel të ministrisë, në mënyrë që t'i trajnojnë mësimdhënësit edhe prind për me kuptu, do me thënë, çka paraqet bullizëm dhe cilat janë pasojat. Në këtë rast edhe faktor tjerë që thash më herë, unë veç fillova me tregu që ka shumë persona që janë të involvuar, që duhet me pas. Ai zgjidhje aty personave që kanë kontakt. Po, që kanë kontakt me fëmijët, duhet me pas informata çka është sjellja. Gjëja e dytë që duhet më u bash, domethënë me pas një sistem të mirë të referimit të rastit, domethënë mund me pas kutitë ankesa, mund me pas një sistem me hapa konkret qysh, domethënë me pas persona të besimit, qoftë mësimdhënës ose të nxënës, të cilët mund me adresu këto raste. Ama sa ne duhet me pas, domethënë një sistem të mirë të menaxhimit në afat të shkurt kohor që kishin mund të më qasë një situatë ku një fëmijë është i bullizum se ka informata që mund me qenë, trajnimi i nxënësve për me kuptu cila sjellje mund me kanë bullizëm. Sepse në shumë raste nxënësit fëmijët përfshihen në sjellje të tilla, nuk e dinë që është të bullizu shoku në klasës, ose kjo është shumë e dëmshme, sepse kur e balafaqëm, mundet me thonë, po unë nuk e kumë di që kjo mundet me kanë e dëmshme dhe ka mujtë mi shkaktu dëm fëmis. Po në fakt, një fëmi që është i bulizuar, dhe pëthonë, se hajde po e qojmë një, se me thonë, hajde nuk është shaka, nuk është ofendu, është edhe njerë nëse është mjaftushme, se me thonë, edhe e madhë dhe do të trajtu, po një fëmi që është i bulizuar sistematikisht prej grupi, prej një grupi të nxënësve të klasë ose ku dhe qoftë, si mund të reflektoja e si mund të avrejmë atë që thjesht po e përjetoj një diçka të tjilë? Ka disa shenja që shfaqen. Kryesisht mundet me qenë fillimisht humbja e dëshirës për me, do të thënë, motivimit për me qenë i rregull në shkollë. Nëse kanë ndryshuar diçka në sjellje, do të thënë, për një moment fëmia nuk don më me shku në shkollë ose gjen arsye të caktuara për me u shmang, do të thënë, kjo mund të më kanë një për arsye. E dyta është një distancim prej grupeve të caktuara, do të thënë, nuk don më me qenë pjesë festave të organizuara në klasë ose pezom ekskluzionit ose mos përfshije, një qëllim për mos me u përfshi, për me shmang këto. Mund me ardhë me shenja, dhe me të në shenja fizike, ose me roba të grisna, ose të dëmtume. Mund me pas probleme me orarin, nëse ka ndryshu diçka, dhe me fëmija vënohet ma shumë, ose nuk shkon mëngjes në shkollë me regullë, kjo mund me kanë shenjë. Mbylljen vetë vete, në elementet depresive, dhe me të në angthi mund me qenë, nëse bullizmi ka shku në një shkallë pak më të naltë dhe është pak më sistematik, atë fëmija paraqet elementet të ankthit dhe depresionit, shpeshherë, do më thënë, mundet me quë edhe në gjona shumë serioze si tendenca për vetë lëndim. Cilat kategorit të fëmijve janë më shumë cak i bullizmit? Sepse dim që ka fëmi që ndoshta dikush mund të mendoj që mund t'i bullizoj, por reagimi tyre pastaj nuk i lejon ata që ta bullizojnë. Ka fëmijë ndoshta natyra atyre më butë, që është janë më butë më të qetë, po. Po, ata që nuk janë agresiv, në disa raste janë ata që janë nxënës të mirë, domethënë ka tendencën prej klasës
prej të tjerëve që nuk kanë suksese shumë të larta me i bulizu këta fëmijë që kanë ngecje në zhvillim, mund me qenë fëmijë me orientime të ndryshme, dhe më thonë, që i takojnë kategorive të caktuara, dhe më thonë, qofë me orientim seksual ndryshme ose me qasje ndryshme, mund me qenë, dhe më thonë, shihen si grup ose grupi rrezikut natë për me bulizu. Ose ata që kanë, dhe më thonë, veshje ndryshe, ose qasje ndryshe, ose diçka që dalon prej tjerëve. Mund me qenë edhe bulizm që shfaqet prej më të rriturëve tek të rinjët. Kjo është shumë e shprehur. Është tragjedi, është tmerr, po edhe ata që janë shumë të përkushtuar, edhe ata që janë shumë pedant edhe në sjellje, edhe në veshje, edhe në dukje, edhe në qëndrim, edhe si më thonë janë prej natyrës së tillë, edhe duan të jenë ashtu, edhe janë nxënës perfekte, edhe janë perfeksionista, si më thonë shihen nganjëherë fatkeqësisht si prej për ata bullizuesit. Kjo nuk ka domosdoshmë. Shenja gjelozie, ndoshta mund të jenë. Po shenja gjelozie ose nuk i pëlqen ajo për pikërisht. Ose sepse mund me rrit një standard të sjelljes ose të rezultateve, që nuk është i pëlqyeshëm për grupin. Po. Edhe kjo mund me qenë, domosdoshmë, shpeshherë ata që bullizojnë mund me pas edhe probleme me vetbesim. Thellë brenda atyne mund me qenë me vetbesim. Edhe vetbesim tuaj. Po, tani jam më pyet, pse bullizon dikush apo pse bëhet bullizues? Dikush. Ka disa arsye, do të thënë këto për mëna e para mund të qenë vetvlerësim dhe vetbesim. I ulët e dyta mund të qenë sepse është rritur në një ambient të dhunshëm ku dhuna mund të qenë formë zgjidhjes të problemeve. Shpeshherë të rritë thonë që e bojnë për arkëtim, edhe pse kjo nuk mund të me u kuptu si diçka që mund të me dhonë knesi, sepse në të ardhmen ka statistikisht është e vërtetuar që fëmijë që përfshihen në sjellje, dhe me thonë, në bulizëm dhe i të tjerëve, ka shumë gjasë me pas, dhe me përfshidhe në vepra penale, ose me pas devijime të cjeljes, ose gjonat të tila që mujnë me qenë problematike. Nëse kjo vazhdo për një kodë gjatë, atëherë, dhe me thonë, këta lypse të trajtem në njërë që me u shmong prej përfshirjes në cilje delikuente ose të kundërleqme në të ardhme. Sa kështë me qenë një ndimis psikologën në shkollë, në mënyrë që punoj me ata nxënës, edhe që bulizojnë, edhe që bulizojnë nga dhe tjerë? Êshtë mëse nevajshme, ka vite që është ushtru si që është jo vetëm për këtë qështje, dhe me thënë për adresimin që është zdhunës, për problemet që lidhen me, dhe me thënë e thashme, me problemet dhe që fmiti ka në mësim dzënje, është shumë e nevajshme me qenë psikolog në shkollë. Në këtë rast, nëse numri në dzënësve është në proporcion me standartet dhe ndërkomtare, që lidhen, do me thënë, me praninë e psikologut, ka shumë gjasë me punu me grupet caktu, me hapë këto tema, me majtë trajnimet të veçanta për dhunën, me ju bëhet vedishëm, me i bëhet vedishëm dzënësit për bëhet të dhunën. Mirë, shtë lidhet shumë atëpër, do me thënë, edhe në media, edhe në platforma tjera, edhe njerëzit tashme kanë shumë a shumë informata se që është bulizmi edhe mos me konsideru si diçka atraktive, do me thënë, me bulizu, me ofendu dikë vazhdimisht. Jo, edhe diçka për 30 sekunde, nëse mundin i ta zëmedi që është shumë shpejt, po si dikush që po përjeton një bulizm tashme në këtë periud, nuk e di çfarë moshe, për shkak janë ata personat, fëmijët më të bulizuar, po sa mund të reflektoj në jetën e tij të mëvonshme? Nëse dhuna që përjeton bullizmi sistematik edhe është i patrajtuar për kohë gjatë, gjasat me pas në lloj të rregullimit të ardhmë një të mëdha. Dhe me thonë, flitet për rregullimet e thash stresit, kesh përshtatje me stresin, rregullimet të ankthit, apo kriza depresive. Që vazhdojnë për një kohë gjatë. Probleme dhe vetëvlerësim edhe vetëbesim janë të gjasa të mëdha me pas në të ardhmen. Prandaj, këshilla ime do të ishte që nxënës së tillë me ngritë këtë çështje të mësimdhënës, të prind me diskutu, në raste të caktuara kur kanë qenë, do të thënë, subjekti i bullizmit me marrë ndihmë profesionale dhe me kërku ndihmën e psikologut ose psikiatrit të fëmijëve ose ndonjë pedagogu se dikush që ka aftësi për me trajtu këtë çështje, në mënyrë që kjo trauma që e kam përjetu prej qenë subjekti i bullizmit me u adresu edhe me u trajtu me kohë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Si duket është diçka që duhet të nisim nga vetvetja jonë, të kemi kujdes për ndjenjat e tjetrit, sepse asnjëherë nuk mund të dimë se cili person është në çfarë faze është duke kalu, a është duke përjetu diçka të rënd apo diçka tjetër, sepse ka një arsye se dikush vjen dhe paraqitet në atë formë. Duhet të jemi të kujdesshëm dhe të jemi sa më të butë edhe të sjellshëm me njëri tjetrin. Absolutisht, është diçka kulturore elementare që duhet ta kemi secili parasysh. Ne nuk po zgjasim atë për këtu, po shkojmë një herë te kanali 3 të shkuam me ndjek edicionin e dytë të lajmeve për sot.